Në vim të punës për prandalimin, evidentimin dhe goditjen e vëprimtarisë kriminale në fushën e kultivimit të bimeve narkotike, shërbimet e policisë Kurbin gjatë kontrollit të territorit, bazuar në informacionet e marra në rrugë policore, kanë evidentuar dhe goditur një rast të tentativës të kultivimit të kanabisit në bregun e lumit mat Kurbin. Në përfundim të veprimeve, specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Kurbin arrestuan në flagrant shtetasin miniciale e që 30 vjeç banues në Kurbin, ndalimi i u bë pasi është kapur në kushtet e flagrancës, duke tentuar të kultivojë bim narkotike cannabis sativa në vendin e quajtur Bregu i Lumit Mat në fshatin Fushkuqe, Kurbin. Gjithashtu, gjatë kontrollit të ushtruar nga shërbimet e policisë, në automjetin e këtij shtetasi u gjet dhe u sekuestrua një dorezë metalike që plotëson kushtet e armës së ftohtë. Në ndërtimin e prokurorisë Kurbin vijon puna për dokumentimin e plotë të këtij rasti dhe për identifikimin e personave të tjerë të implikuar në këtë veprimtari të paligjshme. Materialet do t'i kalojnë prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Kurbin për veprat penale, kultivimi i bimeve narkotike, kryer në bashkëpunim dhe prodhimi, mbajtja, blerja apo shitja pa leje armëve të ftohta.